Pas zgjedhjeve lokale të 21 qershorit 2015, Arion Velia erdhi në krye të Bashkisë së Tiranës, post që për 4 vjet e kishte mbajtur Lulzim Basha. Për 4 vjet, sfida e tij ishte transformimi rrënjësor i kryeqytetit. Ajo për cilën unë zotohem, është që secili prej jush, antarë të Këshillit, mazhurancës dhe të opozitës, do të gjejë tek unë një derë të hapur, një kryetar bashkie të gatshëm për të dëgjuar. Nuk është e thënë që të biem dakord për gjithçka, por ju garantoj se do të trajtoj me respektin maksimal mendimin, kritikat, sugjerimet apo alternativat e secilit prej jush. Edhe në zgjedhjet e vitit 2019, të cilat u zhvilluan në një klim jo të zakonshëm pa opozitën, Velia e fitoi sërish një mandat dytë duke qeverisur në nivel bashkiak deri më sot. Premtimet e Veliajt janë lidhur gjithnjë me atë çka ai parashikonte si një ndryshim radikal të mënyrës se si funksiononte kryeqyteti. Ndërhyrja emergjente dhe projekte madhore për Tiranën, me ndarjen e re administrative, e cila zgjeroi kufit e saj. Por pavarësisht se opozita bojkotoi zgjedhjet, kryebashkiaku i ka qëndruar gjithnjë përballë akuzave dhe kritikave thuajse për çdo projekt në Bashkinë e Tiranës. Ndërtimi i pallatit 17-4 është tek diga e liçenit, u desh të shkonte në gjykatën kushtetuese. Një çështje që u ndoq me protesta e prej ku ish kryeministri Berisha e sulmoi nga fortoria e kuvendit, kryebashkiakun Erjon Veliaj. Të nis më njëherë procedurën për shkarkimin e këtij rrugaçi që rrethon gjykatën. Të thirrë prokurorit përgjithshëm, të ngrihet fuqishëm në mbrojtje të ligjit të kushtetutës dhe të vendos edhe njëri sem të rrugaç kushtetues para ligjit, para kushtetutës, t'i jap vendin e merituar. Për të vijuar me paraardhësinë e tij, sot lideri i opozitës Lulzim Basha, i cili ka drejtuar her pas here akuza për projekte të dyshimta mbi kryebashkiakun Veliaj. Pas përgjimeve të publikuara në media të ndrangjetës, opozita po ashtu hodhi akuza ndaj kryebashkiakut, duke cilësuar ortak 20% me mafinë italiane. Erjon Veliaj dhe Edi Rama po e përdorin Tiranën si një lavatriçe për të pastruar paratë e pista të mafias. E bëjnë këtë sipas dëshmive, duke marr 20% e fitimit. Prishja e teatrit kombëtar si dhe ndërtimet në qendër të kryeqytetit janë denoncuar nga demokratët si goditje e fundit ndaj historisë së Tiranës. Në vetëm 4 vite, Erjon Veliaj ja doli që kullën e Sahatit ta shndroi nga simbol të kryeqytetit në orën e murit të oligarkëve miq të tij. Tashmë kryeqytetit do t'i zhduket dhe memoria e tij historike. Akuzat e demokratëve ndaj qeverisjes lokale të Tiranës janë nxehur edhe gjatë këtyre ditëve të fushatës elektorale. Drejtuesi politik i demokratëve Flamur Noka ka akuzuar bashkinë se po merr pronën banorëve pa asnjë shpjegim dhe dokument. Kjo pra është historia, vjen ju vjet toka. Pasi mbaroi me qytetin e Tiranës, tani është turur këtu për t'ju gllabruar pronat me sekserin. Por në këtë betejë elektorale edhe LSI ka drejtuar gishtin ndaj Erjon Veliajt, teksa kryetaria Monika Kryemadhi e akuzon për blerje të njerëzve të saj. Dëgjojmë dhe qeshim nga ana tjetër e telefonit se si drejtori i bashkisë marrin dhe ju premtojnë vend të pune antarëve të LSI-s për të futur në Bashkinë e Tiranës. Bëj që sharakja është se Sila Lieri ftoi Silva Cakën, deputetën e LSI-s. Ai, domethënë, kanë këto janë këto banalitete.